Panajiri i pari zogjve të kafazit është hapur këtë të diel në Shkoder, me pjesëmarrës të ndryshëm nga gjitha trevat shqipfolse, të cilët u mblodhën së bashku për të sjellë dy ditë të veçanta. Organizimi erdhi përmes një bashkëpunimi të Bashkisë Shkoder dhe Federatës Ornitologjike Shqiptare, të cilët sollën një numër të madh zogj të veçantë të kafazëve, sidomos një numër të madh të kanarinave. Pjesë e këtij panajiri u bën edhe 10 persona jo vetëm nga Shqipëria, por edhe Kosova, Maqedonia, Greqia dhe Malizi. Kjo është panajiri i parë që mbahet në qytetin e Shkodrës, i organizuar nga Federata Ornitologjike Shqiptare, SOSH, në bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës. Jina mundu me bëhë një dishat të bukur të këndshme, sa qyteti i Maraklive. Sensibilizimi që i bëhet këtij panajiri nuk është vetëm se thjesht po reklamojmë zësht, por është edhe një punë e cila duhet me i dha një stop formës e zënjës e zëgjve të natyrës. Pra, duhet me i seleksionu mënyrën e zëgjve të natyrës me zëgjt të cilet ma në kafaz. Ky panajër zëj mjetë e qytetarëve të Shkodrës, një traditet hershme, aqëso që dhe populli Shkodrës i ka thurë kam. Shpresojmë në të ardhmen, me ndimin e Bashkisë Shkodër, të organizojmë panajërët të tjera. Në radhë të parë do të falenderoj qytetin e Shkodrës për pjesëmarrjen që dhanë panajirin që zhvillua në qytetin e Shkodrës edhe të gjithë pjesëmarrësit që ndodhen në këtu. Ka qenë fort mirë, panajiri fort mirë, zoj ka pas, po mendoj, kanarina ka pas ndryshme. Panajiri i zogjve të kafazit do të qëndroj hapur edhe ditën e hënë në Shkodër, që me ditën e parë një numri madh vizitorësh është drejtuar për të parë nga afër zogjt e veçantë. Sipas organizatorëve, ky panajir pritet të kthehet në traditë edhe në vitet e ardhshme në Shkodër. Ndërkohë, në datën 19 dhjetor, të gjithë dashamirësit e zogjve janë të ftuar në Kosovë, ku pritet të mbahet edhe në Prishtinë i njëjti lloj panajiri.